Virusi. O fut virusi. O si ka mundësi më vlasë, du më vaj të patana gjithat, ma, si ka mundësi. Ka bu të lejtë, të s'kabin e lek po të rinë shpiu. Rinë argjën lek, këtë më këtë, në për... Rinë argjën këshu në për restorante lekët. Vetë m'japin mu. M'japin mu s'dalë, më flasë nga shpia për të. Nuk dalë më rrugë. Basha, hajde, luli, hajde. Qmena fare këto. Këto ku më shofin mu, palesa më malkojnë, zotin arrujt. Zotin arrujt nga shedi shejtanit malkuar. Pita këtë këtë tjetër. Shive të shi, dy copë, shive. Një. Shive një kamerë tjetër këjeni. Dy. Jeni më regu për Belulin. Dita e 15 e protestës. Tani unë kam i Sirje. Do lavdi marksizm leninizm. Lavdi Stalinit. Dashur miq, është një çështje shumë serioze. Këtu në shesh ka frym fashiste. Dhe organizata bazë e partisë komuniste dhe qarkori na ka quar sinjalizime që këtu ka fashista, nazi fashista. Dhe kam pa hapur frym fashizmi. Dhe bulevardi është pushtuar nga fashizmi. Dhe do t'i bëjmë thirrje Marksit, se kështu kam baston këto komunistat, zot na fal, Azreti Leninja bush. Të përunarët, komunistët të përunarët ja boshin Azreti Lenin. Zot na fal, Azreti Lenin, edhe Stalin, të na japi mbështetje, sepse është shumë e rrezikshme puna. Tu ka fashizëm bura. Shqirë të që po bje lumi atje. Që si është bosh bulevardi? Tani, ajde, nga më gjatë zemë, dhe ujet e potës. Edhe, për që më shkujtë njënë? Unë jam komunist, më regu pra, më përre të Marksi lavdi veprave, marksizm leninizmin, se e di që ata komandanti. I tha shtypini, i tha këtyne policave. Jo aty në atje me blu, shife. Jo aty në atje që janë poshtë. I tha këtyne që janë me këmisha. Se këto janë komandanti. Këto janë komandanti. Ato uzohen nga ligji, kurse këto uzohen nga komandanti. Këto marrin urë të partije, ku shkatojnë. Tani unë për veten time komandant. Unë për veten time jam komunist ata. Qa keni me mu? Nuk e di qa ere, qa fryme është ajo e fashizmit. Po unë jam me Marksin, Engelsin, Leninin, Stalinin, kaq. Qëna gjedi vërga. Tash ikën iranian, ikën ato, terroristat, se kishte dhe terrorista këtu. Kishin fut poshtë pllakave, terrorista. Al-Qaida-s e këto. Që janë këto gjithë organizatat më të këqija të terrorizmit, kishin futur poshtë pllakave. Edhe kishin fut poshtë pllakave, rrishin poshtë pllakave, kishin hap nga i brim tuk asfaltin, edhe shifshin shumë me tub këtu nga lart, edhe jepshin komandat. Edhe nga që kaloshin shumë femra kështu, me fune kështu, ishin tonë ato ikës është aroma, atje nuk rrihet më dhe kishin dalë. Ikën terroristat. Pastaj erdhën grekët. Edhe grekët të futën poshtë asfaltit.
Poshtë asfaltit, nga se ikën grekët, kuptonin nga se ikën. Se sharrun pra. S'me them se ikën grekët. Nese, mas grekëve pasaj erdhën Iranian. Një të ardhë Iranian, va, poshtë pllakave. Një të ardhë Iranian, edhe jepshi komanda. Rishin tu poshtë pllakave, kishin hap nga i brim kështu, me tub kështu, mershin ajër, edhe me i tub mershin ajër, me i tub tjetër mershin frymë, edhe jepshin komandat. Edhe kaloi policisë iraniane, policia morale, edhe shef tu civilizime kështu, haromi thot, dini nga pllakat, nuk ka kështu, mos i ndihmoni shqiptarët. Hihu dhe iraniani, tashin ka ardhur frymë fashiste, tashin rrezik fashiste, janë fut poshtë pllakave, edhe lundrojnë poshtë pllakave. Edhe japin informacione njerëzve. Tashi ne do t'i zbulojmë apo. Se kemi institucione shumë të fuqishme. Do t'i zbulojmë, po për momentin edhe unë jam të kërku, komandant, gjoktu, jam të kërku me pa një plak kështu. Ja. Duket se e gjeta një. Duket, nuk e di. Jam i papam para unë më dha. Duket se e gjeta me një. Shire. I da këte. Ku pëse e kjo tjetërëm? Kita në. E këtheva, Shire të shi? E shifni? Tu poshtë se plakës dashur miq. E di kush është? Janë agenturat e PD-s. Të janë PD-s, i gjeta, shifë? Poshtë e tapës, rrinë gjithë agenturat e PD-s. E kapa më, që i papam jam, unë punoj me kundra zbulimin. A e pat, unë punoj me kundra zbulimin. E gjitha një, ato janë PD-s, janë fut aty, janë poshtë pllakave, edhe komunikojnë me anë tapës. Dhe nga të shofi. Shive të që erdi lumi. Hajde, afro. Afro ke sheshi. Janë shatë zemë. Afro, se ju na jep energji. Edhe ne fillojmë nga krimtaria. Ju na jep energji. Ju falenderoj juve të Suedisia. Suedia, juve shqiptarët e Gothenburgut, Malmos, Helsingborgut, edhe Stockholmit, faleminderit për mbështetjen. Ku kanë dalë suedezët, gjoni tash, të themi gjo, dashur miq. Pas e vindo. Kam pasi shok, kam qenë Suedi për arsye zhvillimi dhe për arsye zhvillimi i ka 2013. Kam qenë Suedi unë, edhe me thonë drejtën, një vend i papare. Shumë lartë, shumë standardi. Do më thënë, shumë kulturë, shumë gjitha, nuk i di që ka ta kapshe. Edhe se më njofta me i shokun me një person atje, edhe shkoshim shumë mirë. Edhe ishe kështu, 3 doktoratura, sa ato ku boshin Suedi, boshin ka 3 doktoratura, s'boshin vetëm një. Edhe Fulbright-in e gjitha, s'kishe më shkolla. Nese, unë një rand me 8 vjeçare, analfabet funksional, edhe pisë. Edhe i thashore, si u bët ju, si arrit këtë gjëndje. Do ma të regosh e thash qëtëzine e suksesi. Po që gjohë, që bom në të. Ne dejnë 72-shin, tha. Ke ne, tha, ka qenë vetëm korupcion, droga o pite në gjithë institucionet, lapërvi, do me thënë, si këtu, do me thënë si këtu. Kjo. Edhe pishin gjithë madhe, korupcioni madhe, do me thënë, funksionot as gjohë, as gjukat, as nesh, as pres. Dhe në 72-shën, tha, morën vendim,
si duket dolën suedezët si puna jonë atëherë. Morën vendim që korrupsioni jashtë Suedien. Nga 72-shi, e ku kam shku në 2013 dashomish, më zot, parajs në tokë, për këtë ma besoni. Ore, ishte me ligj, nuk lejoheshe të rinte një njeri pa çati, ishte vepër penale. Ishte kriminalizuar po të rishte rrugëve. Biles pash njëri ka këto që rrin rrugëve, që morën me zor. Ai do të jepte du me net jashtë atë. Nuk s'le të gjej, s'le njëri jashtë. Kupton? Domethënë çdo atje taksat shkoshin i pagushin me vrap. S'kisha i dut atje. Edhe qushin shu, domethënë ishin të lumtur me pagu taksat, ama shteti u përgjigjte për çdo gjë. A kupton se çfarë bëte shteti suedez për suedez më. O zot, edhe suedez nga ato të Arabis, jo për suedez të vet. Për ato të Arabis i mashin plom dorës. Edhe kështu u bën, dashurmi. U bën se hoqën korrupsionin. Hoqën korrupsionin, e shpallën terrorizëm. Korrupsionin edhe ja ku jam. Tashi, çfarë t'ju them unë, e dini vetin. Korrupsioni na ka çuar se korrupsioni është një terrorizëm që godet horizontalisht edhe vertikalisht, do me thënë horizontalisht nga nën toka deri ke baromi, ke presidenca, edhe horizontalisht gjithë që ka horizontale, opa, dollën. Qifi ka thonë komandanti, shtypini, aj shqipin. Jeni mregu me më. Do evidentojnë kush janë fashistat. Unë jam komunist për vete. Marksi, Engels. Edhe, dashurmik, kjo vertikalisht do me thënë është kap çdo institucion, çdo biznes, çdo gjë. Do me thënë horizontale, vertikale, e ço këtë vend në halet gomarve. Kjo është. Do vinë. Se pak do vinë. Do vinë se janë plazhe. Se qa do rinë me këtë në orar fikse. Po do bëjnë njerëzit plazhe. Kako? Deri ke 8:30 është ajo e fundit. Do vinë pse mos vinë? Do bëjmë plazhin, do vinë. Ja, shive që shpejt. Shive që qunin. Prit. Shive që ka bo Pandje. Shif. Erdhi lumi Tiranës me hyjet e botës. Si vëndan policët. I kanë bo policët për provokacione. Ja të janë të huj. Janë të huj të dashëmi, gazetarë. Tarë gjithë botë. Italiani. Ua. Ci saja i post, jo atje post. Po qa thoti më kundalet më kemë. Jo fascista thoni më, ju thoni që doni. E s'do me ditë, o komandant. Qa vlet prada atje burë, koti, proba po njerëzit i. Fillon të thonë neve rovë marksizmi, kot. Nga Frika. Policia kapi që këtë.
Shire, vej. Me gurë. Ja, vej, me gurë. S'ka lidhe kjo me protestën. Shire. Ua. Qa prallë, me. Kapa dhe budallajnë, kapeni budallajnë. Mos e leni këtu. Ve. Hadi moçi. Me cop duhet. Revolución! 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 Përshëndetje të gjithëve, vëllezër dhe motra shqiptar. Ta dëgjojmë një çik thirrje përbashkuese që na ka bashkuar të gjithë sot të shes. Rama pur Berisha pur. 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 Mirë se kemi ardhur të gjithë. Atëre, që të fillojmë, sepse rradha këtu mbrapa është shumë e gjatë, do doja të ftoja një intelektual të fliste përpara jush. Ju lutem mirëpriteni pak, por para se të fillojmë, Imri. si gjithmonë kemi himnin e flamurit. Ta dëgjojmë të gjithë. Ja, u mori shumë e miza, më. Nëse më zisni, që. Një tek pullja, më, s'ma në dy top. Rama pur Berisha pur. Rama pur Berisha pur. Rama pur Berisha pur. Rama pur Berisha pur. Korece. Më fort ta gjojnë, më fort.
Atere, tua prezentoj pak vajzi që sa po vje për të folur, është një atletare e cila ka organizuar protesta në Austri. Për para jush, miliona toftë. Të dashur vllazën edhe motra, unë vi sot për Austrisë ku kam emigruar prej 14 viteve për me vazhdu studimet e doktoraturës teme, masi vendin tem të tana rrugë, të tana dyrë të mbyllur. Ky dubimi mrekullueshëm e ka pas emrin Dita e Diasporës. Unë jam sot këtu si simbol për me tregu që diaspora nuk ka dhe nuk ka vetëm një ditë këtu, por është çdo ditë këtu, çdo ditë. Jeta tona hapun. Diaspora vlen ilaçet e shëndetësisë falas për nanat dhe për papallar tanë. Diaspora paguan faturat e energjisë elektrike dhe të ujit, që ju nuk i keni. Diaspora mbush dyqanet, bizneset, restorantet, hotelet gjatë verës. Diaspora restauron shtëpitë e praktikësona. Diaspora mban qafë shtakta që shteti ka harruar prej vitesh. Pa diasporën, mirë e familje nuk do të jetonin e nuk do të përmbushnin dot as nevojat bazike të jetës të përditshme. Diaspora është një sakrificë pa analim, është nana që çan telefon se e ka djalin mijëra kilometra larg. Diaspora është baba që prej gjithë vitin për me pa fëmijën e vet 2 javë në verë. Diaspora janë gjysha që humbi fëmijën e nipave dhe të mesave tyne. Diaspora është vajza që punon natë e ditë për me çu paret familjes këtu në Shqipëri, pritëve të saj. Ky vend që është harruar ky vend, vëllezër edhe motra, është harruar prej politikanëve të gjitha anëve edhe mahet gjallë prej bijve të vetë që jetojnë larg nga plot edhe nga mbështetja e tyre. Sot du me folë për një temë shumë personale dhe delikate. Ka marrë sot në realitet jam organizuese me protesta që po zhvillohen fuqishëm në Austri. Ka marrë sot për një dhënë përqafim shoqes me matë mirë fëminis. Ajo erdhi prej Michiganit për para disa ditëve. Për me pa babën e saj në spital. Në momentin që avioni preku pisten e tokë shqiptare, baba e saj humbi jetën. Ajo s'arriti me e pa për herë të fundit edhe me i thanë për upash, me i marrë toren e me i dhanë një përqafim. Edhe nuk ka dhimbje më të madhe se sa ka udhëtu mijëra kilometra me shpresën për me përqafu edhe një herë tanë. Dhe me rrit vetëm për me marrë lajmin që ai nuk jeton më. Mijëra kilometra udhëtim, mijëra shpresa edhe vetëm disa orë vonesë për një përqafim që s'ka menohet më kurrë. Vetëm diaspora e kupton këtë dhimbje. Vetëm diaspora e di çfarë do me thanë me etu larg edhe me pas frikë prej telefonit që mundet me ra në çdo moment e me dhanë lajme të tilla. Se na nuk kena largu se kena dashur. Na kanë largu vit mas viti, qeveri mas qeverie, premtim mas premtimi, mashtrim mas mashtrimit. Sa kanë detyruar me kriju dignitet në një vend tjetër. Raman Buk Berisha Buk, Raman Buk Berisha Buk, Raman Buk Berisha Buk, Raman Buk Berisha Buk, Raman Buk Berisha Buk.
që Fabio diktova është drama e shumë familje shqiptare në diasporë, sot vendi po zbrase dita ditë, trit po largohen, shatrat po poshatisen dhe dikush përfiton prej këtij popullim që pahet në mënyrë sistematike. Por ta dini vllazën edhe motra, se ne jena këto shtutit me kanë kontributin tonë. Në këtë moment që unë po flas, deri në 12:30 të natës kena kanë me miqtë e mi në Graz të Austrisë, që unë i në Vjenë sot është marrë një kupim mallshtor, javën e ardhshme të shtunën, ne jena të mbledhur në Graz me të rinj dhe të reja nga të tana qytetet e Austrisë, nga Vjena, nga Klagenfurti, nga Linci, nga Salzburgo, gjithanej. Dhe në këtë moment që unë po flas këtu, miqtë e mi në Graz të Austrisë, Teo, Klajdi, Eno, Ela, Beti, Franci, Gresa, Anjeza, Gemi, Brenda dhe shumë të tjerë, janë duke organizu protestat e rrallës që nuk kanë më dalë. Diaspora gjithmonë, na do t'jena gjithmonë në shtetje këtu, mose në shoni këtë shesh, rini këtu, derisa kjo klasë politike të shtuken. Ramanburg, Berisha, Burg! Ramanburg, Berisha, Burg! Ramanburg, Berisha, Burg! Ramanburg, Berisha, Burg! Edhe një gjatë tjetër e kam porosi prej mikut tem Klajdit, që më ka thënë me thirr sot. Edhe me thënë që Edi Rama, Rjolli edhe Narta kanë që fjalë se ty Shqipet kanë me t'nalë. Qëndroni të bashku, qëndroni të bashkë, bashkut, mendimin e njëri tjetrit të diasporë që s'ka më nalë asnjëherë, ne do ta largojmë këtë klasë politike të korruptuar. Ramanburg, Berisha, Burg! Ramanburg, Berisha, Burg! Desha vetëm të them diçka të vogël, besoj pijem dakord që Ramën na solli Sorosi, Berishën na solli Sorosi, kështu që jemi edhe kundër Sorosit protest, apo jo? Ramanburg, Berisha, Burg! Ramanburg, Berisha, Burg! Ramanburg, Berisha, Burg! Përshëndetje gjithëve. Sot jemi qytetarë të bashkuar që udhëhiqemi nga një qëllim i përbashkët. Nuk jemi të ndarë. Jemi këtu për të ngritur zërin tonë, për të kërkuar përgjegjësi, drejtësi dhe respekt për të drejtat e çdo qytetari. Kur zëri një njeriu mund të shpërfillet, zëri një populli nuk mund të injorohet. Kjo protestë është shprehje e vullnetit tonë demokratik të lirë dhe besimit se ndryshimi vjen nga kur qytetarët refuzojnë të ishin përballë pa drejtësi. Ne të qëndrojmë të bashkuar, të qetë dhe të vendosur sepse ardha ndërtohet nga ata që kanë guxim të kërkojnë një vend më të mirë për të gjithë. A i keni dëgjuar kryeministrin që na quajti hajvan? Kur një kryeministër zgjedh të fyejë qytetarët që protestojnë në vend që të dëgjojë shqetësimet e tyre, të cilët sot janë të gjithë në shesh, dhe meqense në drejtohet në këtë lloj mënyre, më lejoni t'ju them, hajvani këtu je ti dhe jepe dorëheqje. Dorëheqje, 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 dorëheqje. Jepi dorëheqjen sa më parë dhe merre dhe shokun tënd bashkëpunëtar Sali Berishën. Ramanburg, Berisha, Burg! Ftoj tani të flas një qytetare, një shqiptare,
që është gazetare nga diaspora e Gjermanisë. Përshëndetje populli i Shqipërisë, përshëndetje bashkëpunëtorë. Unë vi nga Gjermania dhe njëkohësisht falenderoj diasporën e Gjermanisë që është bërë aq e fortë duke bërë demonstrata të mëdha në Berlin, Dortmund, gjithandej. Ramai, Berisha. O moj Shqipëri e mira Shqipëri, kush ka qenë me kryni? Ti ke pas ken një zonjë rand, që burrat e veu të vishin nan. A do të rëmë të nan të mirë, që i ujnë të shkel me kam? Jo, kur? Ne do të bëjmë bashkë që të gjithë, që ta shkelim këtë sundas. Njerimi në poshtë një gjeni, është një kafshat që nuk ka përdijet, është një kafshat që e popullin e barbëroj këtë njeri, e sklavëroj, e masakroj, e internoj. Gjithë të rinj shqiptar ikin në përvendve të tjera, edhe vinë këtu sindikalez, afrikan, gjithë shtetet e tjera. Ne jemi shqiptar që u pasjellim gjithë Shqipërin këtu, dhe jo sindikalezët. Si gjenime janë dërgon diaspora, o Bundeskanzler von Europa, Herr Merz, Herr Trump, ich bin nicht ein Berliner, ich bin ein Albaner. Viva Albania! Mr. Trump, kjo tokë është lyrë me gjak, me viteve dhe mijëra shekuj, dhe ne jemi bijtë e Skanderbeut dhe nuk do ta lëshojmë këtë tokë që ta shkeli ujë me kam. Jo kur! Ku është diaspora e Gjermanisë? Të bashkojnë gjithë gratë revolucionare, nënat e forta që qanë me lotë në sy se nuk kanë bukë për të ngranë. Kjo është një varfëria që madhe sa një person, miliarda ka najtë e matramëve shtetet të tjera, ndërsa shqiptari vuan për bukën e gojës. Viva Albania! Rok të demokracia, në konstitucion, Raman, Burg, Berisha, Burg, Viva Albania! Diaspora duhet të politizohet dhe gratë e forta revolucionare do të shmirojnë këtë vend. Njëkohësisht ne jemi shqiptar dhe shqiptarët kur nuk e lëshojnë vendin e tyre t'ja japin të huajve. Viva Albania! Berisha Burg, Raman Burg. Edhe njerë, Roma jepe Doricën, Roma jepe Doricën, Roma jepe Doricën, Roma jepe Doricën. Sot është përsërit dita diasporës, janë të shumë që vi për ditë diaspora për të mbështetur të protestë qytetare, të protestë shqiptarëve që kërkojnë vetëm një gjë. Rama për Berisha Burg, Rama për Berisha Burg, Rama për Berisha Burg, Rama për Berisha Burg. Djali që të flasit a shikar nga Suedia, quhet Alfred, ju lutem qoni. Përshëndetje gjenerata revolucioni! Bëhet zemra mal, ku shoh këtu 3 e 3-ja,
që protestojnë, që duan vendin, që kërkojnë drejtën e tyre, që duan një ardhmë më të mirë. Ju lumt, mos u ndalni kurrë, mos u dorëzoni kurrë. Unë po fitu jashtë për 20 vite, e u ktheva në vendin tim, në shtëpinë time. Nuk kemi pse ta kërkojmë të ardhmen diku tjetër, po duhet ta ndërtojmë këtu, në shtëpinë tonë. Ato që po na detyrojnë, t'ikim, ta lejmë vendin, pra le t'i shporim ato